dhe vendin derën që u hap portën qelli është me portën. Thot, i mbushur me porta thot Isad pejgamberi taleysalam ky engjill i cili zoti vetëm për këtë e kishte kriju deri në atë çast se çka ka bën zoti me atë engjël janë punët e të madhit të, të so. i ka thon gëzoh muhamed Allahu akbar për dy përzgjime të mdhaja që t'i janë dhënë njëra është sura tul fatiha allah kurse e dyta vula e përfundimit surës Bekare, dy ajetet e fundit. Subhanallahu. Aamanar rasulu bima unzile ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullu aamanar. E... Pra, dy ajetet e fundit të surës Bekare dhe eh uh, suratul Fatiha, tha kush i lexon ato i jepet. Pra kush i lexon ato i jepet mirësi. Dhe Fatiha është kusht për gjithë në kur falim namaz duhet pa tjetër të ledzohet surat u fatiha Që ofse ledzohet surat fatiha ke kry obligimin. Që ofse ledzohet më shumë nga Kurani ajete, jetë, të bega të ofti madhi, zotë. Fatihaja... Pra vetëm Fatihan, quat namazi. Kurse ajetet që ti këndonë në basaj, janë për të plotësu mozaiku në këndimit kuranit. Po Fatihaja është obligimi pa diskutushë. Tani, që është Fatihaja? A është Fatihaja, një nga e mërë dhe Fatihas është rukje. Si i tha profeti atyre sahabëve që shëruan atë dhe morën një risk caktum i tha, ndoshta ajo është rukë. Pra dha shenjë që ajo shërim. Ibnul Ibn khaymi një nga dietarët e mëdhtë të Medit Islam, e përmendën pak kush ka shkuar në Mekë, nuk ishte nga Mekka, ka shkuar për të bërë umrën e ibadetet. Sot nuk gjesha doktor. Dhe kisha dhimbje, kisha disa smundje, thote e vendosë shatë dorën time, aty ku e kisha dhimbje dhe këndoj shasurën fatiha dhe kam gjithë bere që të mafë. <të> Ma, fa këmë thot këte e mësoj shë dhe tjerve, pëse e ke prasë shë atërë u thëtojshin karvanet më laja. Dhe atë janë meke thotë kush mua në kote për në i gjë, i thoja që me që s'ka mjek të njën këtë ko, këndoj është herë surën e fatiha në vëndin që ke shqëtësim. Tha ke shumit sa e tyre kam pa shërim të shpejtë. <të> dhe histori kish ka ndodhë këtë gjë. Pra, pëse është islami aktual dhe realë? Ne e tham, a jetët e shërimit që folëm dje. Ato kanë zbrit para, 1450 vjetës. Dëkord? Dëkord. Efektit e kanë sot. Super. Sepse i madhi zot sot vetë që e kanë bërë kuranin sistem jetese, tese për shërimit.